Domethënë nuk e ka pas për lule, ne ka pas për krejt. Jo, kisha për të gjithë. Për të gjithë e ka pas. Domethënë kush mbretot mua, unë jam i tip që ta them sy. Edhe nuk e kisha për lolën. Fatma, e kisha për të gjithë ata që mbinë. Unë e them ashtu që shë mendoj, dhe e mbil gojën sy tak tak. A mo, klevis qapja, po më këtë gjatë përfshim të që kjo klep. Po, ja kam thënë edhe asaj që... Po, ku ka qenë a e Ledioni me këtë prezent, se sa ke thonë Klevisi të sytë Ledioni? Që për shemën ti në të bëj bashkë dhe të vishti i thush Klevis qeres Klevis, ja kam thënë, mos ju për Ledioni, ti ishte edhe Ledioni prezent. Ja kam thënë, kemi qenë të ka qenë dhe Ledioni. Të kam thënë Klevis qeres që kemi qenë aty? Jo, s'ka qenë asje. S'ka qenë, s'ka qenë Ledioni. S'ka qenë, pa e thot vetë s'kam qenë. Po, normali se juve nuk dhe... A, jo, juve. Po mle më flasë, a keni edukat, a keni ti. Kena shumë edukat, ti s'ke edukat të përren. S'ke edukat, ke zero. Po s'ke zero, pra. Qa edukat të këti që përren, pra. Ke zero edukat, ke zero edukat. Zero, më të gomu zero edukat. Po zero je. I e këtë zero se përren, si s'po pranon rene. Po zero, po ti s'po mle me fojë. Sa po demaskove, që je thashe dhe me gjithë, me parashtirës si njëri drejtë. Je zero për mu. O zero e ti, o ta. Je zero për ti. Ren grop për burë. Ti s'po vol, je zero. Po s'tregon të më grapa, ti shif gropat e tu e mullosh gropat e tu e jenë. Shif mullo gropat e tu. Po lëna fjallë, shkun gropat i hap vetë. Po jam të fol, mor njëri. Ski qa flet. Jam të fol, është tema ime. Jam të fol. A ke tik dhe edukat. Zori Ledioni blof, s'ke qa flet mo. S'ka që në reprezent. Po s'ka nevoj Ledioni provokaci puna jote. Jo, s'ka nevoj fare ashtë. Ishe duke thanë, o, jam të mbaru, papa. Dërhy njëri ti ku folit ti, dërhy pa qa unë ty. Po më ndërhyve të shi. Ku të ndërhyve? Ti më ndërhyve mua, zotri. Ti më ndërhyve mua, së unë ishe duke fol. Gjesim? Jo, ishe duke fol. Keni t'juta. Jo ti. Ashtë pa, thuj komboga. Na duhet me i ra pak shkurt, se dini që në orën 12, hynë Krishtlindjat. Edhe duhet me përfundu sonë të pramin pak ma shpejt, kështu që ju lutem, nëse keni diçka me shtu, me rralë flasim, që me kuptu edhe na për çka bubohet fjallë, lutem. Ardi se vetëm dy fjallë ka për shtu dhe nuk e zjatë më. Okej. Kemi qenë një moment në tavolin atje, po këta nuk dhe gjënë se ka menjen duke bërtit edhe zgjënë së qa flasun. Kanë qenë Klevis Qela dhe kjo e disa banor këtu. E kam thënë që ti Ledioni fut spicat, aty në debat e nxef Klevisin, i shtim si që ka shti përshëm me Gjesin, në shërë, edhe shkone ba ma bet me Gjesin, dhe koj që e i zirë me të fatë mje me Gjesu, kërë i futë spicat, ja kam thënë, po se juve nuk të gjoni, keni me me bërtidhe, me gërthëjit, doni me rranë, kush ishtin spicat, kush ishtin spicat, kush ishtin? I ka shti Ledioni spicat Klevis Qeles. Okej. Ledioni shti një spicat Klevis Qeles, se da i kur ditë në po me gjithë. Unë të shpotu i vlasë. Kusha mundë? Po gjore dhe që të parë. A mundë të plasë për këtë klip? Ku e shikon ti që... Një sekundë, Klevis. Ku e shikon ti që unë vitë të vetë në shërë për t'ju ndarë ju të dyve? Ku shikon, dhe qa interesi ka mund të daj t'u dhe dhe? U ti dirë dhe spisi me gjithë, si në të zërë, të nana dore zotë të jetësori. Apo këshu e keni ju gjithë, sa zini për 10 minuta pajtoni? Se da shi e kuptovet. Edhe që kus ka në që farë, e? Këshu e kam, se da shi e kuptovet. Këshu është mua mbeti? Klap, qata ka të javë, në thotë, dojë të shë e kej me unë, dojë në mreti. Keni, të kishtë e rën lapë si gabi. Unë e panoj, o ju lutëm e rrët, ju lutëm. Pse flet me atë? Unë të marrë një herë të kam thënë? Të doli plan i dështuar, o keni. Gjesi më falë, kërkoj falje. Për qa? Ti zi është me të gjithë, e pajto është me të gjithë. Unë si dojë. A më kënë dura! A qëtësome në fërë, në zemër në fërë. Dura!